Ka ngritur pesh zemrat e shqiptarve në mbar globin, por sidomos të atyre në Kosovë që e ka ndjekur me angth garën e saj gjatë gjithë së djeles në rionë e largët dhe në fund ajo nuk ish gënjehu. Majlinda Kelmendi ka shkruar historin duke marrë medalje në artë në lërët olimpike Rio 2016 në judo në kategorin dherë në 52 kg. Gjudistja e Kosovare mundi në finale 1-0 italiane në Dejë Gjufrida, për Kosovën kjo është medalje e par olimpike por për të arritur dherë në finale, Majlinda Mundi Evelin Chop, Kristian Legentil dhe japonezen Misato Nakamura. Gjudistja që garoj në lërat olimpike me flamurin e dytë pas ati shqiptar, në poshtë i filimish zviseranen Evelin Chop pas vetëm 25 sekundash. Presion ishte i madhë për Majlinda te e kaloj rivalen me një manobër klasi që i dha suksesin me Ipon. Gara i vendosi kelmentit në qerek finale garuesen nga ishuit Mauritius Kristian Legentil, një gjudiste që e mundi Kosovare në 4 vjetë më parë në Londër. Majlinda profitoj nga penalitetet në dëm të legjentil për të kaluar mëtej. Më pas në gjusën finale, Majlinda kaloi japoneze Nakamura dhe në finale në përbalin dhe italianes Odet Gjufredi, Kelmendi siguroj të artën e parë duke festuar në fund mes lodve hapjen i kapitullit të rritë të sukceshëm të Kosovës në Olimpjad.